Brënda qershorit, aplikimi dhe shërbimi nuk do të bëhet më në zyrat e kadastrës, por vetëm online. Kështu paralajmëroi kryeministri Edi Rama në turin e falënderimeve në Fier. Një pjesë të madhe të shërbimeve ne kemi bërë një revolucion, duke i hequr radhat, duke i mbyllur dyert e zyrave që për një kohë gjatë thithën sa mundën nga të dy xhepat e qytetarëve. Përsëri kemi kadastrën që është portreti i turpit tonë. Dyert e kadastrave duhet i mbyllim. Nuk ka nevojë që qytetarët të shkojnë në përdyert e kadastrave. Nuk duhet ketë nevojë dhe nuk do ketë nevojë. Duhet mjaftoj që qytetarët të bëjnë aplikimin online, si që bëjnë për shumë shërbime tjera, për mes telefonit, për mes kompjuterit më të afërt, dhe ta marin po online shërbimin që kërkojnë, brënda fatit, pa pasur nevojt të takojnë njëri, dhe pa që në dorën e asnjë regjistrusi, apo krye regjistrusi. Besoj që brënda muajt qëshor, ne do të bëjmë edhe prezentimin e këti transformimi dhe do të veprojmë shumë shpejt. Ashtu si kunder, ne duhet të vazhdojmë të transformojmë gjithë procesin e prokurimeve të fondeve publike. Kreu qeverisë u shpreh se rezultati i zgjedhjeve të 14 majit ishte shprehje besimit se vetëm kjo mazhorancë mund t'i bëjë gjërat siç duhet.